kanë vijuar gjatë së premte së ulmet avionve rus në qyteteve ukrainase në lindje të vendit. Pas bombardimeve të fundit ndaj godinave civile, ku vran dhjetra të pafajshëm, dy godina universitetesh ishin shënjestre e radhës e bombave ruse. Si pas shefit administrimit ushtarak, Vitali Kim, dy godinat e Universitetit e Mikolajevit u shkatruan plotësisht mëngjesin e së premtes. Mbi godinat kanë rënë më shumë se 10 raketa, ndërkohë që Kim e konsideroi sulmin e rusëve një akt terrorist pa precedent.